Gjyqtarët në gjykatën më të lartë të Kombeve të Bashkuara urdhëruan Izraelin të premten të ndaloj sulmin ushtarak në qytetin jugor të Gazës Rafah, një vendim historik emergjent. Vendimi erdhi pas kërkesës së Afrikës së Jugut që akuzoi Izraelin për gjenocid. Duke lexuar vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë ose gjykatës botërore, presidenti i organit Najaf Salam tha se situata në enklavën palestineze ishte e përkeqësuar që kur gjykata urdhëroi për herë të fundit Izraelin të tërmarr hapa për të përmirësuar atë. Sipas tij, tani u plotësuan kushtet për një urdhër të ri emergjence. Gjykata urdhëroi gjithashtu Izraelin të hapte pikën e kalimit kufitar Rafah midis Egjiptit dhe Gazës për të lejuar ndihmën humanitare dhe tha se duhet të asigurojë akses në enklavën e rrethuar për hetuesit dhe të raportojë për përparimin e saj brenda një muaji. Urdhri u miratua nga paneli prej 15 gjyqtarësh nga gjithë bota me një votim 13-2. Kundër ishte gjyqtari Izraeli dhe ai nga Uganda. GND-ja është organi më i lartë i Kombeve të Bashkuara për shqyrtimin e mosmarrëveshjeve ndërmjet shteteve. Vendimet e tij janë përfundimtare dhe detyruese, por janë injoruar në të kaluarën. Izraeli ka hedhur poshtë vazhdimisht akuzat për gjenocid si të pa baza, duke argumentuar në gjykatë se operacionet e tij në Gaza janë vetëm mbrojtje dhe synojnë militantët e Hamasit që sulmuan Izraelin më 7 tetor.